Transporti ajror civil në Shqipëri që kryhet privatisht brenda vendit, vuan mungesë të theksuar infrastrukture. Vendi ynë nuk ofron pista uljeje për avionët e vegjël apo helikopterët, pavarësisht se ofrimi i kësaj mundësie nuk kërkon shumë investime. Kjo situatë bën që ky transport të jetë totalisht i pazhvilluar, duke u dhënë ndjeshëm avantazh vendeve të rajonit. Operatorët të kësaj fushe theksojnë se shkak është edhe ngërçi ligjor që ekziston aktualisht. Këto airfielde që quhen si quhen përpara ekzistojnë sot kësaj dite, janë në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes, por janë të bllokuara në mënyrë të ndryshme për të mos lejuar ulje ngritje të avionave. Për të zhvilluar këto aeroporte që janë mëse të rëndësishme, duhet bërë një në radhë parë do të kalojnë në varësi të Ministrisë së Transporteve, dhe në Ministrisë së Mbrojtjes, dhe pastaj ato do licencohet për operator privat që duan të barin për në përdorim ose të vënë në funksionin vetë nga Ministria e Transporteve. Mund të jenë fusha me barë, nuk mund të jetë diçka e madhe, por dhe kosto ndërtimi nuk është fare e lartë. Më shumë ka të bëjë me pjesën ligjore të hapjes dhe të licencimit të këtyre aeroporteve. Do të kemi disa akte ligjore që të lejojnë që në vende të ndryshme të mund marrë licenca të tilla për të ndërtuar aerodrome që kemi të tilla. Ndërkaq, një shqetësim edhe më i madh është çmimi i lartë i karburantit me të cilin furnizohen helikopterët, që të i kalon me thuaj se 4 herë vendet e rajonit. Kjo është një pikë shumë e nxehtë, avgazi është çmimi minimumi 4 herë më i lartë se vendet e rajonit, dhe kjo vjen nga mos konsumi i tij, mos pasja mundësie e operatorëve të fluturojnë, vjen dhe mos konsumi i këtij produkti, dhe mos konsumi i madh i produktit bën që tregtarët që e shesin këtë lloj malli të abuzojnë me vlerën e tij. Sot në Shqipëri janë vetëm 2 operatorë të licencuar për importimin e produkteve të aviacionit civil, të avgazit dhe gjitha një, duke qenë se është pak si treg monopoli, domethënë është shumë shtrenjtë, është pjesë abuzive është kjo. Në periudhën e komunizmit kanë qenë në dispozicion aerodrome të shumta në qytete të ndryshme të vendit dhe ky lloj transporti ka qenë më i zhvilluar.